Emisionin Pet Show sot po e fillojmë me një story ku ju sjellim këshilla si të mbani një qen të shëndetshëm. Ndërsa veterinari Blend Zhuri na tregon për deformitetin kartal të klyshës. Këto nuk janë të gjitha, na ndiqni vetëm pas pak. Në rubrikën Tips and Tricks, kësaj radhe ju sjellim disa këshilla të përgjithshme për të mbajtur një qen të shëndetshëm dhe të kënaqur. Aktiviteti fizik. Sigurohuni që qeni juaj të ketë aktivitete fizike të rregullta, si ecje, lojra jashtë apo edhe sporte specifike për qen. Në varësi të racës dhe moshës së qenit, nevojat për ushtrim ndryshojnë, prandaj konsultohuni me veterinarin për masën e duhur. Ushtrimi mendor. Përveç aktiviteteve fizike, qenë ka nevoj edhe për stimulim mendor. Përdor një loja të ndryshme si puzzle e gjërat të tjera që japin mundësin qenit tuaj të zgjidhë dhe tyra. Prekja dhe përqafimi. Japni qenit tuaj shumë prekje të buta dhe përqafime. Kjo i ndihmon ata të ndjehen të sigur, të dashur dhe të lidhur emocionalisht me ju. Ushqimi i duhur. Sigurohuni që qeni juaj të marrë ushqimin e duhur dhe në sasi të duhur. Konsultohuni me veterinerin për të kuptuar nevojat ushqimore specifike të qenit tuaj bazuar në moshë, racë dhe gjendje shëndetësore. Sigurohuni që të kujdeseni për higjienën e qenit tuaj, duke përfshirë këto larjen e rregullt dhe kujdesin për dhëmbët. Vizita të rregullta tek veterinari. Kryeni kontrollet të rregullta tek veterinari për të siguruar shëndetin e përgjithshëm të qenit tuaj. Vizitat e rregullta i ndihmojnë të identifikoni më herët çdo problem shëndetësor dhe të merrni me kohë masat e duhura. Socializimi. Sigurohuni që qeni juaj të socializohet edhe me njerëz të tjerë, qenë të tjerë dhe me mjedise të tjera. Kjo ndihmon në zhvillimin e sjelljes më të mirë dhe në reduktimin e frikës apo agresionit të panevojshëm. Përpequni të minimizoni burimet e stresit tek qenë tuaj dhe të krijoni një mjedis të qetë dhe të përshtatshëm për të. Stresi i tepërt mund të ndikojë negativisht në shëndetin dhe sjelljen e qenit. Rregullat dhe kufizimet. Vendosni rregulla të qarta dhe kufizime për sjelljen e qenit tuaj, duke përfshirë vendodhjen e lejueshme, mënyrën e ushqyerjes dhe sjelljen në pjesën e jashtme. Dashuria dhe kujdesi. Më e rëndësishmja, jepni dashuri, kujdes dhe vëmendje qenit tuaj çdo ditë. Kjo ndihmon në zhvillimin më të fortë të lidhjes tuaj dhe të krijimit të besueshmërisë mes teje dhe qenit tuaj. Ju kujtojmë që secili qen është unik, kështu që është e rëndësishme të përshtatni këshillat dhe kujdesin në përputhje me nevojat individuale të qenit tuaj. Përshëndetje, në rubrikën Këshilla nga veterinari do të flasim për deformitetin karpal të këlëshët. Sindromi deformitetit karpal, apo hiperfleksioni karpal, apo hiperekstenzioni karpal, apo dhe ndryshës i shdijet si
sindromi i laksitetit karpal tek këlyshët, është një sindrom i cili kryesisht i prek këlyshët të racave të mesme dhe të rritura, deri në moshën 4 muajshe, kur ata janë duke shkuar drejt në kur janë në periudhën e rritjes së shpejtë të tyre. Ky sindrom shfaqet si një deformim në pllakën e rritjes të eshtrave të gjymtyrëve të përparme të këlyshut, ku kjo mund të shfaqet klinikisht sikur një zgjerim, zgjerim i këmbëve të përparme apo shkelje ku vërehet edhe shkelje e cila është jo normale për një këlysh, apo edhe vërehet një hiperfleksion i të dy gjymtyrëve të përparme. Ky sindrom mund të shfaqet për disa arsye, ku një ndër arsyet bazë mendohet se është imbalanca mes eshtrave, domethënë të gjymtyrëve të përparme dhe muskujve të cilët i mbështesin ato eshtra. Pastaj vijnë edhe ligamentet, tendinet e kështu me radhë, ku pjesa ku peshon më shumë ti domethënë trupi i klyshit në gjymtyrët e përparme është e pa aftë, domethënë është nuk ka mundësi që ta mbaj tërpeshën e qenit, dhe për këtë arsye ato fillojnë pastaj të shfaqet ky deformitet. Klysht që kanë këtë sindrom, kryesisht në shumicën e rasteve nuk kanë dhimbje, mirë po disa nga simptomat që mund të vrehen nga pronarët janë qalimi, vështirësi në shkelje dhe hiperfleksion apo zgjerim i gjymtyrëve të përparme. Kjo edhe si pas një studimi që është bërë nga disa specialistë ortopedis, është si pas, më shumë shfaqet kryesisht tek qenë meshkuj se sa tek qenë femra, dhe kryesisht shfaqet deri në moshën 4 muajshe, por nuk është larg mend që kjo mund të shfaqet edhe deri në moshën 7 muajshe. Ky sindrom ka edhe një predispozicion gjenetik për disa raca, për shkakun se janë Sharpei, Doberman Pinscher e të tjerë, për shkak të madhësisë të trupit të tyre, ku ata kur janë në periudhën e rritjes të shpejtë dhe rritjes të madhe, domethënë eshtrat e gjymtyrëve të tyre të përparme nuk kanë mundësi që të mbajnë tër atë peshë e cila ju vjen si pasojë e rritjes të shpejtë të tyre. Kjo pastaj shfaqet, manifestohet klinikisht dhe këto shenja mund t'i vrejë pronari dhe pastaj duhet të shikohet se si duhet të kontrollohet faktikisht qenit tek veterinari dhe të shikohet se si duhet të veprohet matutje. Ky sindrom, i cili shfaqet domethënë në këto mosha tek këlyshët, përveç mendimit që është që një imbalancë mes muskujve dhe rritjes të shpejtë të eshtrave e sjell këtë sindrom, i ka edhe disa shkaktorë tjerë, siç janë predispozicionin gjenetik të cilin e cekam më parë, pastaj është keq ushqyerja, pastaj janë edhe sipërfaqet ku shkelin. Për shembull, shumë njerëz i mbajnë klysht e tyre në sipërfaqe të rrëshqitshme, siç janë pllakat, të cilat mund të ndikojnë që klyshi të shfaqë këto simptoma të këtij sindromi edhe më shpejt. Gjithmonë preferohet që klysht të mbahen në sipërfaqe jo të rrëshqitshme, për shembull siç është bari, dhe në një vend ku klyshi mund të rrit aktivitetin e tij në mënyrë që të zhvillohen muskujt e tij dhe të mos vijë deri te shfaqja e këtij sindromi. Ky sindrom pasi diagnostifikohet nga veterinari, veterinari fillimisht e bën kontrollën ku merret historiku që sa ka filluar dhe pas vlerësimeve në disa raste ku duhet të bëhet edhe ekzaminimi radiologjik përmes fotografimit, përmes rrezeve rentgen, atëherë bëhet diagnostifikimi dhe veterinari e vlerëson situatën se si duhet të trajtohet ky problem. Në rastet më të shpeshta gjithmonë veterinarët udhëzojnë pronarët që të mos ushqehen me të fillohet të reduktohet pakës ushqimi, për shembull, që është i dedikuar për klysh, dhe fillohet të jepet ushqimi i cili është për të rritur, dhe në këtë mosh, pastaj të evitohen sipërfaqet e rrëshqitshme,
Dhe pas kësaj, në disa raste, disa plyshe duhet ju zvoglu casia e kalciumit, për shkak se shumë shpesh veterinarët e preferuin që klësht, sidomos racat e mëdha, kanë nevoj për kalcium. Dhe kalciumi në disa raste do të shikohet dhe të blersohet se sa është sasia e cila do t'i jepet klyshit e kalciumi dhe në disa raste a do të zvoglohet apo do të rritet kjo sasi. Përveç këtyre, gjithmonë është aktiviteti në disa raste i shtuar, në disa raste do të zvoglohet, varësisht prej rastit, varësisht prej gjykimit të veterinarit. Sepse muskuj do të zhvillohen sa më shumë në mënyrë që të mbajnë dhe të mbështetin gjymtyrët e përparme. Është shumë e rëndësishme të ceket që duhet të evitohet bandazhimi i fort i gjymtyrëve, edhe nëse bëhet bandazhimi nga veterinari, në disa raste bëhet një bandazhim i lehtë, i cili nuk e pengon shkeljen dhe zhvillimin e muskujve, për shkak se në rastet e bandazhimit më të fort të këtyre gjymtyrëve, mund të vinë edhe probleme të tjera ku për shembull mund të shfaqet edhe atrofia muskulare e cila po ashtu edhe është e shprehur në këto momente në kur është ky sindrom dhe për këtë arsye klyshi mund të rëndoj shenjat klinike edhe më shumë. Por ky problem gjithsesi nuk duhet më lënë anash për shkak të keq shkeljes të klyshit. Për shkak të pamundësis për të shkelur se si duhet. Në disa raste mund të irritohen edhe anyjet artikulare dhe mund të dëmtohen, mund të kenë për disa procese degenerative dhe inflamatore që ndodhin dhe ta komplikojnë situatën edhe më shumë. Mirë po, përveç të gjitha këtyre që u përmendën, nëse shikohet prognoza apo parashikimi i këtij sindromi në fund pas trajtimit sikur dietal edhe me ushtrime fizike dhe në disa raste edhe me bandazhin, prognoza është pozitive. Do me thënë, në shumicën e rasteve, ky sindrom kalohet pa ndonjë problem, vetëm me një trajtim për me të cilën e bën mjeku veterinar, bashkë me pronarin i cili do t'i përmbahet disa rregullave, siç u thekën, siç janë aktiviteti, ushqimi, kështu me radhë, dhe në shumicën e rasteve brenda disa javëve ky problem rregullohet. Act casual. Kjo ishte gjithçka që kemi përgatitur për ju për këtë javë. Po ju lëm me videot më interesante nga bota në javën që lan pas. Shihemi javën e ardhshme me shumë storie të reja. Katie, what are you doing? I'm gonna sit back down. You can't touch this. Oh.